Krish, erdhëm të të zirëtin fund, a? Erdhëm. Po, po, që me qujt këtë të lumbën? Të lumbë Krisha. Të lumbë Krisha, a? Valla, në qëtëm të lumbë Pisi. Të lumbë Pisi. Dhërata, i këtë qiti kanilë, për më do këtë... Shëqerim, pjo, në e puna me kanilë, se mund pëlqen. Shumë mirë. A dërmi qitë krejt? Tash po, i fërgo. Një vëqe bon e goti. Shto që, vazhdojmë edhe me tjera. Këtu për apërsisht, sa duhet më pje kresh, a dheri sa të skuqe? Po, dheri sa të skuqe. A je i lumë të ro, fisnik? Po, po, mirë, mirë, me më ngi u ngiti dhe marët në atë omletin e ti fantastik me ato bunkat kështo. Lumë që ndurë, kresh? Pa, i bërë mirë. Ta janë të aman të lumë anë kushtet shpis, mi bo. Po. Po, që është dhe logika edhe emisionit tonë? Se për shambull me ardhë në aty të lokali ku te përnë nga ratin ma ndryshe këta do për në kështu ma të bukur, a? Po, po, që shë. Ama ja. Po, kjo është si në shpe. Ta, ta man. Edhe që... Që ke i vogli? Edhe stonë vogli. Miniaturën. Okej, këtu të një pita është deri sa të kuqët. Po, deri sa të kuqët. Po, deri sa të kuqët. Në se kam. A, bënë me a bo një video kështu të zi, ta... E ku më shirë telefonin së tune si... Shpejt e shpejt kër për mbyllë. Qysh e dim kresh, au zi edhe drumi mrana, a qysh? Si... A mjafton dhe risa skuqe, së së pëdi? Mjafton, po. Po zien, valaj, po zien? Vishte, një formë ndryshe, ato të lumba që i blejmëna që jenë edhe me... Me vaja, me qështë? Po, me shërbet. Me shërbet, po. Ja, kjo s'ka shërbet. A të ekstra shërbet. Kjo se qërplon, Nutella dhe po. Nutella. Mi mush me Nutella. Pak ma ndryshe. Super. Se të lumë bat e zakënshë. Po, pëse jo? Pak ma ndryshe, po vëqa, era shumë e mirë, po vëndë të ofë, do mos që të faj Nutellës. Lema për fund Nutellën, të si djetë. Që ishtë dhe dhe mingji, kështë nga baka. Kresh, për të ishtë gotje, na? Ta është janë gotje. Ta është? I hikëm prej voje, që ishëm me një pjotë. A dërën edhe një pjotë, me të avonë? Po? Mikse, për me i marrë dhe që është ma letë, si... Ku i kemë arja ta? Ha? Ja, që që mirë. Ku e kemë, sa? Që pëtën? E kemë një farë... E kemë një dhe zikë, ku nga mas ka metë. Ja futi shqiptarë, si kënë. Qashtë, anë mirë shumë. O, fisnika, po ta mushën synin. Në fund. Në fund. Kërështë ta se ki mërzime i bo të lumbat. Se nuk i ki mërzime i bo, a? Jo. As të lumbat, as sen, qka është me pregadit. A jo, a? Ja, shumë kom qef. Ata është ti përbjen, kështë une atë lavdatën së të bafisi me herët, me të avoj gjumë gruja që pas ka me të marë. Po në nuk i thash asështë. Po nga kuzhinirat... Qika Dëmitrovicës. Nga kuzhinirat zakonisht... Atë Prishtinu, sa? Në shpes pregaditu, s'na bjerë. Po keqa. Hajde. Tash? Tash. Shënë e procedurën, tash? E kur mi mush? Nërë që të po. Pi bojmë krejt, mosa ne i mush. Super. Po shkën të jëndru edhe aroma. Jo tja, pas ke ndru konceptin komplet të lumbës. Kjo mos pas ka me të lumbë për kur gjë. Të lumbë Kosovar me bërë. Që këtë gjësë të lumbë i jam, ja? Shkjo së nga duhet mu? Ama. Ta shqyrë. Ashtë i kjo në kushtet shtëpisë që shë mushëm? Shështë? Ua... Interesant... Ua... A bënë në me marë të ndurë me njëherë? Pa ndjeri shumë? Shumë i mirë po do këtë. A bënë në shumë?
Pak i nxejt është. A do të me prit më ftof? A, ani me po pras, veç pak po pras. Puna vëmbë. Shikues të dashur, shpresoj t'ju kemi pëlqyer sot recetat tona që kemi përgatitur për ju. Unë i falenderoj edhe mysafirët e mëhershëm, por edhe ty njëkohësisht që ke gjetë kohë me ardhmë na bëre recetat e juaja. Faleminderit edhe për juve. Faleminderit. Shpresoj që kemi kaluar mirë kësh. Po. Mira kanë të dyat edhe kjo omletë me një stil shumë të veçantë me atë bukën e ato. Djali jam e di që kamë pëlqyer. Po. Super. Po edhe gjithve përmënej se ishtë shumë praktike. Edhe lek për me pregatit. Edhe kalori, edhe perime. E për tullumbat, po mdo këtë që duj me ardhë aty të vani mi... Po. Mi shiju kështo... Ma mirë. Ma të bukur. Ma të bukur. Ma të bukur do me bukur. Se këto kom përgjë. Edhe këto shumë bukra, veç po mdo këtë aty në restoran. Kjo është mënyrën e shpisë. Qashtu, shumë mirë. Mënyra tjera. Unë e kam një dhuratë se ndonjëherë po harroj krejt prej sponsorit tonë Mega Food, ti po mdogo të provove salon në herës. Po e provove, në provove. Një dhuratë prej njëve edhe prej sponsorit tonë. Kërës, fandirit edhe njëherë, të falim në vënë shpi. Po, fandirit shumë, edhe... Përshirive edhe të gjithë tjerëve. Pa tjetër, pa tjetër. E shijemi prapë, me nëjë recet tjetër, se ki përgjë shumë receta që mund është nga tregu. Po, shumë ka. Oke, fanderit shumë e si jemi. Edhe juve fanderit, që ju më kini fëtu. Oke. Kini pas besim mu. Po, pa tjetër, pa tjetër. Edhe në nështë asë ju këmë zhgënju. Jo, shumë një. Nuk ka zhgënjime në kuzhin për dërisa i konsumojmë i hajmë ato produkte, kështu që nëse ki problemat pun. Shumë fanderit. Fanderit edhe një, he? Ndërsa ne pëndohemi këtu për të takuar javën tjetër që vjenë të njëjtën kohë, fanderit që pa të durim për të nashikuar dhe për të ndjekur recetat tona. Mos harroj të falenderoj Ducato di Mantova dhe Mega Food. Shihemi javën që vjen. Ky emision u mundësua nga